Kandidati i Partisë Socialiste Edison Memolla thellë rezultatin përballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë Shkëlqim Hoxha, duke u shpallur fitues i bashkisë Rogozhinës. Procesi i numërimit për 54 kuti në bashkinë Rogozhinës, cili vjoj për gjatë mesnatës, përfundoi rreth orës 9:45 minuta këtë të hënë. Memolla mori 6658 vota, ose 57.58%, duke lënë pas kandidatin përballë tij Shkëlqim Hoxhën me 4906 vota ose me 42.42%. Diferencë kjo me 1752 vota. Procesi i votimit, i cili u zhvillua të dielën, nisi në orën 7 të mëngjesit dhe zgjati deri në orën 19. Pesëmarrja në votim ishte më e lartë se në zgjedhjet vendore të 14 majit. Procesi ishte i qetë dhe pa incidente, përveç rastit në një qendër votimi ku dy qytetarë u konstatuan duke fotografuar votën. Zgjedhjet në bashkinë Rogozhinës u ripërsëritën me vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi rezultati i datës 14 maj u shpalli pavlefshëm. Procesi i votimit u kryer sërish për shkak të kutisë së burgut dhe për shkak të diferencës së ngushtë për 21 votash mes Memollës e Hoxhës. Ndonëse me 14 maj të burgosurit kishin të drejtë votimit, të dielën ata nuk u lejuan të merrnin pjesë në zgjedhje për shkak të afateve kohore.